e ka provu. Për kundër faktit që kostoja e provës ti, kam i kushtu Kosovës shumë. Është kostoja madhe. Ta kujtojmë deklaratën e Kurtit ku thot, unë duar shkojmë zedhje, për duhet punoj edhe për opozitën, se si kur shkojmë zedhje, nuk do të kemi me opozitën. Edhe unë për ta kujtoj që ka i këmë thoni, këmë thoni veç Bojrum. Bojrum, kryeministër, nesër shkojmë zedhje. Nesër shkojmë zedhje, se qatë dhe që të shpallë zedhjet është fillimi i fundit ti si kryeministër, ajmo kryeministër nuk bëhet. Ai e din këtë punë. Pa ditë që shpallën zedhjet, më nuk do tjetë, është fundi. Ama s'mund me ikë më shumë. E ka vetëm këtë mandat. Absolutisht po, se s'mund me ikë më shumë. I ka ikë dhej tash, ka hezitu dhej tash, me siguri ka pas planet caktuara dheri tash. Nga por... sondajet me zatë, vazhdojnë të prij levizjeve të vendosje. Pa dyshim se po. Gjasat janë që sërish vazhdoj. Pa dyshim se po, sepse unë nuk i di si bohën gjitha këto sondaje, por një gjë jo jau thaj me bindit plot. Sondaje i vetëm që vlen, është dita zgjedhjeve. Unë shpresoj që kjo dit tjetë sa më herët, se gjdo dit ma shumë nën qeverin e Albin Kurti do humbje për Kosovën. Unë shpresoj që dhe parti tjera opozitore vërtet të jenë gatshme që të shkojmë zgjedhje sa më shpejt, sepse Kosova ka potencial me u bo ma ketë se sa që është. Mund të bëtë edhe ma ketë. Po me Albin Kurtin e ka fështirë me u bo ma mirë. Dhe është përgjithësi e jona me bo këtë venë ma mirë, për hirtë qytetarve, për hirtë besimit. Dhe nuk mundemi me najtë duar kryqë, duke i pritë veprimet apo mëzveprimet e ti. Sepse shumë damet mdoja vendit e ka bo edhe me mëzveprim. Pa dyshim me veprim, po edhe me mëzveprim. Andaj, kërkesa dhe shpresa në këtë moment, po e them shpres, e për të kësë është që sa ma shpejt shkojmë zgjedhje. Ta shpërndojmë ku vendin e Kosovës, të shpallim zgjedhjet e reja, të sjellim Kosovës një qeveri tjetër e cila e kthen Kosovën në binart nga cilët e ka zhvendosur Albin Kurti. Por ne dëgjojmë edhe nga parti tjera opozitare, edhe LDK-ja, edhe AK-ja, se duhet...